Ulrikshøna studerte en roarsykos. Det er jo ikke mye parallell med roar, ikke sant? Initiativet til Rinjevem og CVS, hva organiserer nyangjøre på vedisimene i kjøttetarvene lidi med passoet, negative til konsumimit duhanit dhe për sankcionet që parashe ligji kunder duhanit. Kështu që këtim dhe detajti tjera do të më të kuptuani në vazhdim, do të bisedojmë me zonjen Selvie Kurti, antarë iniciativës Mosetes. Përshëndit, jemi mirë se erdhe, Silvia. Përshëndit, jemi mirë si u gjej. Jemi mirë se ardhë, në atë rëgohë sot, mos edhe së faktikisht e bënë të gjithë kërështuar qëfar, por me njerë e lënë të kuptoj që bëtë fjallë për duhanin. Në atë rëgohë gjatë ditës së sot, misi kaluat dhe cilat ishën të gjithurat e ullumtime që ju i keni bërë? Faktikisht iniciativa mos edhe, zë me thonë, është prej viti 2013, atëherë kur edhe ka hyrë ligji mbi kontrollin e duhanit në fuqi, ka rrjedhë si rezultat i nevojës ndoshta për promovimin, informimin e masës për pasuat e duhanit dhe rëndësinë e implementimit ose jetësimit këtij ligji. Sot kemi pas një aktivitet të një tryez, kemi dhisht pak a shumë e bukrasimin se si ka qenë fillim ligji, dhe me thonë kër është hyrë fuqi dhe ku jemi sot pas 3 viteve. Kemi pas një trujez me cilin ka ndalju disa gjetura nga hullumtimi që kemi bo si të ri që jemi, si iniciative të rive që apokojmë mbi ligjin e duhanit dhe lansimin një platforme online për raportimin e shkelësve, ku nga kë pytësori, dhe me thonë pjesa e parë nga hullumtimi që kemi bo, dhe të dikimi danat shqetsuese në bas korespondentve që janë përgjigjë, dikun 300 korespondent, ku kryesisht do të në një nga pyqe që shka qenë, a me ndoni se respektohet ligji për kontrolën e duhanit në hapsirat publike, mbi 85% janë përgjigjur që jo nuk respektohet, kurse vetëm 14% janë përgjigjur që respektohet. Ose në pyqe në të që ka qenë cëllat vende, bohët shkelja më madhe e ligjit, përveç kafeterive, restoranteve që përbesoj se jemi dëshmitarë gjithë sidomos në përqendra tjera, pak më mirë është ashtë gjengja në Prishtinë, po duhet me bu dalimin që nëse flasin prej fillimit, kur është hynë fuqi që ka qenë një entuziasm, pak me i theksu për respektim vitin e fundit, ose këtë dimër kara shumë, kurse në vendet tjera do me thonë nuk respektohet, ose mund t'i numrash vendet se ku respektohet a i leqë. Po shqetsu se që ka është në këtë pyetje është se shkelësit e ligjit janë ndoshta vetë institucionet ata që kanë hartu dhe kanë implementu, faktikisht e kanë aprovu këtë ligjë. Së dëmës është shumë shqetësu se kur e shumë që institucionet arsimore dhe ato të shëndetsis. Dhe shëndetsis, po kemi pasë shumë lajme fotografie të tjera ku kanë publikuar nga ato institucionet dhe shkelje. Në fakt, besoj që dhe rekomandime e këni dhe, dhe kush është fajtori nëse mund të gjejmë? Është pjesë e kulturës që një duhet të mësuar për të respektuar ligjin, apo ka ndo një arsye tjetër? Nëse ndalimi dhe e shohim, do me thupi praktikave të tjera, normal është diçka që ka të bëje dhe me kulturën, po ka të bëje dhe me vullnetin e institucioneve për implementim të ligjet. Kur po thëmë ka të bëje me kulturën, është diçka që nuk mund të ndrojtë brenda natës, po prapë se prapë sankcione ose gjoba është ajo që edukan qdo e dukënd. Nëse marim shembul në disa prej shteteve tjera, një prej praktika matë mira është në Turqi që implementimi ligjit dhe me thëmë ka fillu shumë mirë për arsye se inspektoriati dhe institucionet tjera për që gjithë se kanë qenë njaj zakonisht të rap në shqiptim të gjobave. Por diri sa këtu, do me thëmë është ko pas kohë. Faktikisht një dit i kemi disa shqiptim gjobave dhe mas nej... Ose është një javë aksion dhe një javë aksion dhe pastaj harot. Këtë me thonë, ka të bëj me dyan, ka të bëj me vullnetin e institucioneve për implementim të ligjet dhe ka të bëj normale dhe me kulturën, por kultura ndrohet besoj me sankcione dhe gjobë. Kurimi tek inspektor është doja që kemi ankesa që kemi numër të vokër të inspektorve dhe arsuetimet janë nga më të ndryshmet pëse dhe nështë edhe këtu është njëra prej pikave që do duhej të... Një prej pytjeve dhe thëtë ka qenë edhe sajnë i të knoha që me punë në inspektoriatit, për që një me ma edhe kanë thonë aspak. Përveç kësajna, një pytje të më pytësor ka qenë edhe sa faktikisht i raporta një shkeljet. Ku këtë shqit edhe një pasivizim i shëqnis, ku 64% thonë që nuk i raportojnë, do me thonë një negzhlizhen,
ndaj rasteve shkeljes, po të njëjtën kohë kemi edhe 15% që kanë thonë se i kanë raportuar raste, kurse afër 20%, 18-20% kanë thënë se nuk ka funksionuar numri. Nga kjo del që faktikisht edhe ata që kanë raportuar raste në një platformë janë shkënjyer sepse ndoshta kanë pa që rasti ka ngec, nuk ka kalu në suaza tjera, edhe nuk është maj para syzani tyre, edhe një farforme kanë kalu në atë zonën komfort që okej, okay, le të pjeduani, edhe një nutë të raportojnë. Pengon. E mirë, kur jemi edhe tek qytetet thasht, qytetet më të vogla për kundër Prishtinës, që po vazhdo të qëndroj pak më mirë për kundër neteve dhe klubeve të natës, edhe aty vazhdo të mësë respektuo duani. Po, e ka ndoj komun që është më mirë, më keq? Faktikisht, përveç krye qytetet, që ka qenë një farë, është marur ja, diso aksione kështu të mira dhe shembulli mirë në diso vende, po që ka ramje drastike të thëtë këtë vitin e fundit. Në komuna tjera është mbetet për të dëshkiruar, të thëtë ka numër shumë të vogël, shumë sëllet, nëse më me thonë, në respektim të këti ligje. Arsyet janë më të ndryshme, thuhet se ka munges të inspektoriatit, shpesh mungon edhe vullneti në të që me u implementu dhe qka është shqetsus është drejtësia selektive, ku shumë shpesh në me thunë institucionet kanë marur masa ndaj dikujt dhe ndaj dikujt tjetër jo, dhe kjo normal që ka shkaktu pak naci dhe të njëtën ko ka pas rast dhe kur ka pas edhe kërcnime. E mësë të flasim për shumë shpesh kanë thonë që nëse ai konflikti mes inspektoriatit dhe gjykatës, që nëse e qonë andën gjykatë, ajo ka me mbet aty për një kohë, nuk merren masa. Për këtë arsye, na edhe kemi lansu platformën, pasi që institucionet realisht kanë ngecë në shtanë në implementim ose shqiptim gjobave. Kemi bu këtë platformën online për raportim të shkeljeve. Cila është mënyra dhe çfarë? Mënyra është shumë e thjeshtë. Sot, do me thonë, është bu lansimi platformës, jepën të dhënat e qytetit edhe vendit ku po bëhet shkelja duanit, uploadot fotoja. Normal, para prakisht vjen në emailën, një emailën tonë që na e shohim se pse kemi ligjen për mbrojtjen e dhënave personale, ku shohim se si duket figura e njeriu ose personave cilët po janë shkeljes të ligjit. Një farë formë e kretë ideja është për një bu një farë presioni publik shkeljesve të ligjit. Dhe ku i dërgoni ju ato foto? Ajo do t'jetë online, do t'thët. Do të shihet. Mund ta shohin të gjithë. Po, mund ta shohin të gjithë. Nëse shoh se në X restorantin po pije duhani, atëherë pse ju mos më bëni farë presione ose kemi edhe figura shumë politike, pra ata edhe ligje nuk vlen i mbrojtë dhënë sepse ato janë figura publike, kështu që një farë presioni i mazhë ty në të paktën është kreç kanë mund të bëjmë. Kemi aprovimin e Ministrisë së Shëndetësisë që do të jetë një link në website-in e ministrisë që menoj se është arritur për arsye se qytetarët kanë me pas mundësi drejt për drejt përmes atij linku. Më njoftu dhe tani do ta bëjmë një dallim gjatë monitorimit se në bazë rastit që i raportojmë ne apo merren masa nga inspektoriati. Edhe tek hapësira jemi në fund bisedës, edhe tek hapësira nuk po respektohet ligji me një ndryshim të amandamentit, ka thënë që domethënë rregullon çështën 100% mos pirje duhan, ndërsa tek ne pothuajse çdo kohë kanë zënë edhe trotuarë të tjera duke ndërtuar edhe një pjesë ekstra për të konsumuar duhan. Edhe ajo është ambient i mbyllur, nuk është diçka ndamje nga lokali. Ajo është edhe një shkelje tjetër, faktikisht që është bo vazhdimisht edhe që institucionet përgjegjëse realisht nuk janë marrë me, nuk e kanë trajtuar ndoshta për arsye se në ligj shoqëtarët edhe jo është 100% dalimi. Edhe komunata duhet të mbajë përgjegjësi për këto arsye. Unë po kthena prapë që mungon vullneti politik, për arsye se kur bëhet fjalë në një ligj, normal që përveç vullnetit për ta votuar, duhet edhe vullneti për ta implementuar. Milioni ta ciku që kur ka hyrë në fuqi ky ligj, ka pas shumë presion për të mos u votuar. Ndaj shumë deputetve, për arsye sepse duhani është një pikë bajagje ndjeshme e informalitetit edhe biznesit, industria duhanit në përgjithësi. Ky fenomen i klientelizmit edhe informalitetit ekonomik në Kosovë se që është bajagje prezent, kështu që personave caktun nuk ju ka konvenu hyrja në fuqi e këti duhani, një pse qëllimi është ja zakonisht i mirë, mbrojtja e qytetarëve, shëndetit qytetarëve. Edhe për këtë arsye të thotë është bu një farë loje dy fesht, po votohet ligje, dhe kemi ligje sepse kështu e kërkojnë standardin tërkomtare, po se a implementohet apo jo, mbetet shijet.
Dhe prapë se prapë na kthehemi te ajo që nëse kemi vetëm hartojmë norma vetëm sa për të plotësuar standardet ose për të përshtatur ato me rregullativat e BE-s, nuk janë nevojshme nëse nuk i jetojmë dhe nuk i ndjejmë që po bëjmë ndryshime drejt për drejt në jetën shoqënore. Po. Jemi në fund bisedës, do të ajo shkurtimisht disa rekomandime që i keni dhënë nga ky. Nga ky takim, do të thotë ajo që ka qenë e rëndësishme është kjo hapësira brand e websajtit tonë se ajo do të lansohet platforma. Kemi marrë sot konfirmimin e Ministrisë Shëndetësisë se kjo platformë do të faktikisht do të jetë aty, edhe që ka njëve në ambitet si rekomandim, do me thunë që me mobilizu masën online, për arsye se ne jemi në kuadrët medjave sociale, dhe një platformë të përfitojmë nga këtë përdorimi shumë të medjave sociale. Është platforma online, mundi mu drejtu në MSDS, e keni në Facebook, është në Twitter, është website, do me thunë në gjitha rjetet sociale, tash do tjetë edhe në Instagram, edhe aty keni mundësi mi ma gjitha dhënat edhe për platformën, se si duhet të qasni. Qasja është shumë e thjesht, dhe nuk duhet, është anonime që ka është me rëndësi, dhe të nuk dhjetë se kush e raportan, për arsye të mbrojtjes raportuzve. Gjithashtu dhe të kam bitur që të vazhdojmë të mobilizojmë masën për t'i bërë presion shkelzve, dhe t'i të në kodë bëjmë monitorimin më shumë në për komuna, sa është aktiv, sa janë aktive institucionet përgjese për implementim të këti projekte. Të falenderoj shumë, nesër është edhe dita ndërkombëtare apo botërore kundër duhanit. Besoj që do të kemi dikën nga institucionet të cilët më në detaje do të na tregojnë pse nuk po zbatohet ligji. Të falenderoj dhe dëshiroj punë të mbarë. Faleminderit edhe juve për hapësirën, punë të mbarë dhe promovoni sa më shumë ligjin kundër pirjes duhanit. Po, falenderoj shumë, do të mbetim edhe pak të kjo temë, nga se Genta ka përcjellur në ngjarjen e sotme, dhe do të na sjellë disa detaje të tjera nga biseda që ndiqëm, besoj që në shumicën e rasteve jeni informuar.